Tradhtimi i amanetit e shkatëron jetën e kësaj bote. Amaneti është karakteristike e moralit të bukur dhe themeli i fesë islame. Është farz dhe detyrim i rrept, të cilin muslimanët ja kanë rekomanduar vazhdimisht njëri tjetrit, duke kërkuar nga Allahu që t'ju mundsojë që ta ruajnë atë dhe mos ta tradhtojnë. Para se të niseshin në udhtim, ata i thonin njëri tjetrit: Allahu ta ruaj të fenë tënde, amanetin tënd dhe përfundimin e veprave të tua. Amaneti është virtyti vërtet. Dëshmon edhe fakti se ai ishte cilësia e të gjithë pejgamberëve të Allahut. Është e ditur se Muhamedi a.s. para pejgamberllëkut ishte i njohur me pseudonimin Elemin, i besueshmi. E gjithashtu edhe pejgamberët e tjerë, siç është Musa a.s., për të cilin njëra nga vajzat e Shuaibit a.s., kur ai duke ikur nga faraoni, u vendos në Medien, ku jetonte Shuaibi, tha: O baba im, merre këtë njeri në shërbim se, me të vërtet, i forti dhe i besueshmi, është më i mirë që ta marrësh në shërbim. Surja Kasas 26. Pejgamberi ynë a.s. ka kërkuar mbrojtje tek Allahu nga uria dhe tradhtia e amanetit, sepse e para shkatron jetën e kësaj bote, kurse e dyta e shkatron fen, parimet sublime dhe sjell njerin për të dyja botët. Muhamedi a.s. ka thënë: Nëse ke 4 gjëra, atëherë mos u brengos për ato që ju kalojnë nga dynjaja. 1. Ruajtja e amanetit. 2. Fjala e vërtet. 3. Morali i bukur dhe pasuria halal. Gjithashtu ka thënë: Mos e admironi zhurmën e askujt, kur vërtetë dhe flet për drejtësi me plot gojen, por nuk është i tillë. Por admironi atë që e përmbush amanetin dhe që e ruan nderin e tjetrit. Ai është njeri i vërtet. Ai është njeri i vërtet. Një shoqëri ku respektohet amaneti, ajo është shoqëri e shëndetshme, e sigurt, e lumtur dhe me prosperitet dhe anasjelltas. Një shoqëri ku mungon amaneti, në të cilën njerëzit nuk kanë besueshmëri, në të cilën njerëzit janë të prirur për mashtrim, rishfet, korrupsion, tradhti të amanetit, është e dënuar me pasiguri, ngecje dhe kriza të përgjithshme sociale. Shembulli i shoqërisë së shëndetshme dhe të prosperuar është shoqëria islame, veçanërisht ajo e kohës Muhamedit a.s. dhe 4 halifëve të drejtë, kur amaneti ishte shenja mbrojtëse e moralit dhe sjelljes shpirtërore. Këtë e dëshmojnë edhe shembujt që do t'i theksojnë. Në kohën e halifatit e Ebu Bekrit radiallahu anhu, gjyqësori u besua Omerit radiallahu anhu. Pas një viti që mori përsipër këtë funksion përgjegjës, Omeri radiallahu anhu i kërkoi Ebu Bekrit radiallahu anhu që ta largonte nga ai funksion. Ebu Bekri radiallahu anhu u befasua nga kjo kërkesë e Omerit radiallahu anhu dhe e pyeti: O Omer, a mos je mërzitur ta bartësh këtë përgjegjësi dhe dëshiron të shpëtosh prej saj? Omeri radiallahu anhu përgjigj: Jo, po për diçka tjetër. Ja, kaloi një vit, kurse unë nuk kam pasur asnjë proces gjyqësor të muslimanëve para meje. Prandaj nuk kam nevojë të jem gjykatës në një komunitet ku çdo besimtar i di të drejtat dhe detyrimet e veta dhe sillet me përgjegjësi. Pra, ajo ishte një shoqëri në të cilën njerëzit i besonin njëri tjetrit. Shoqëri në të cilën secili individ kërkonte të përmirësojë marrëdhëniet midis muslimanëve. Shoqëri që i njihte detyrimet e saj dhe i përmbushte ato. Gjithashtu i njihte edhe të drejtat e saj dhe i ushtronte ato, pas një problem dhe pa nevojën për procedura dhe procese gjyqësore. Transmetohet se Abdullah ibn Omeri ishte hasur një shërbëtor, rob, i cili i ruante delet e zotërisë së tij. Ai deshi ta provonte besnikërinë dhe përgjegjësinë e tij dhe e pyeti bariun: A do të më shesësh një dele që ta therim dhe ta ham me shoqërinë time? Bariu përgjigj: Unë jam bari, të cilit i është besuar kopeja për ruajtje. Nuk jam pronar i deleve dhe nuk disponoj me to. Ibn Omeri vazhdoi: Thuaj pronarit të deleve se një dele ka ngrënë ujku dhe kështu do të arsyetohesh. Bariu e pyeti: Po çfarë do t'i them unë Allahut kur të më pyes për delen në ditën e gjykimit? Kur e dëgjoi këtë, Ibn Omeri ja plasi vajt dhe pastaj e bleu atë, bariun, robin nga pronari i tij dhe e liroi duke i thënë: Unë, në emër të Allahut, po të liroj në dynja dhe i lutem Allahut që të liroj ty nga vuajtja dhe ndëshkimin e ahiret. Kishte aq shumë besim mes tyre sa që ishin të gatshëm t'ia besonin njëri tjetrit, jo vetëm pasurinë dhe famën, por edhe jetën e tyre, të bindur se askush prej tyre nuk do ta tradhtonte amanetin. Për dallim nga shembujt e përmendur dhe të papërmendur, në shoqërinë tonë, gjendja është plotësisht e kundërt. Në ditët e sotme në mesin e muslimanëve, amaneti është të zhdukur, nuk ka besueshmëri, nuk ka moral dhe njerëzillëk. Është sikur po jetojmë në kohën të cilën e ka paralajmëruar pejgamberi alayhis salam duke thënë: Njeriu do të flejë dhe nga zemra e tij do të shkulet amaneti, nga i cili do të mbetet vetëm gjurma si njolla në letër. Pastaj ai do të flejë përsëri dhe do të shkulet amaneti, nga i cili nuk do të mbetet asgjë përveç gjurmës si flusk në dorë, dhe njerëzit do të agojnë duke i punuar punët e tyre të përditshme,
ata do të bëjnë kontrata, por asnjë amaneti nuk do ta përmbush. Kur njerëzit të dëgjojnë për një njeri besimtar, do të flasin për të dhe do të thonë, në këtë dhe atë vend jeton një njeri i cili e përmbush amanetin. Atëherë pra, si mund të presim prosperitet, lumturi dhe siguri, kur e kemi humbur vlerën dhe virtytin, që është baza e jetës së mirë në këtë botë dhe shpëtim në botën e ardhshme, për të cilën aludojnë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Amaneti dhe lidhjet familjare ndodhen anëve të urës së siratit. Kështu që kush i mban lidhjen familjare dhe e përmbush amanetin, do të kalojë mbi urë, ndërsa kush i tradhton dhe neglizhon ato, nuk do të mund të kalojë.